22 subjekte të ndryshme janë dëshkuar në vitin që lan pas nga ana e DZM Shkodër. Rastet kanë të bëjnë kryesisht me gjueti ndërtime të paligjshme. Kemi pas të problematika të ndryshme gjatë vitit e kaluar dhe për këtë qëllim janë mbajtur, janë konstatuar rreth 22 kundërvajtje kryesisht në zonjet të sipërfaqeve, në ndërtimet pa leje, si dhe në gjuetinë e paligjshme. Ndaj personave të cilë përgjegjës janë marrë masat përkase duke bërë dhe denancimet në prokurinë rreth e qytetit Shkodër, ku kemi një rast të kura bunës, kemi problematikat në prerjet e drurve në theth, si edhe gjuetia në brigjit e liçeni Shkodër dhe lumin buna. Administrata zonave të mbrojtura ka zhvilluar analizën e punës për vitin që lan pas. Drejtori Agim Dardha tha se në vitin 2021 ka patur rreth 50.000 turistë më shumë se në vitin 2020, shkak mbetet pandemia e cila riktheu në vëmendje pushimet në vendlinje. Administrata zonave të mbrojtura për herë të parë ka krijuar edhe edukimin mjedisor. Administrata zonave të mbrojtura ka zhvilluar analizën e vitit 2021, po pavarësisht se ka qenë një vit pandemik, puna jonë ka vazhduar normalisht në terren dhe në zyrën e përpunimin e dhënave, duke hartuar databazën e Florës, si dhe famën e Egër për vitin e kaluar. Një nga prioritetet kryesore përveç mbrojtjes së mjedisit kanë qenë edhe edukimi mjedisor, ku janë hartuar programet e punës dhe programet mesimore për vitin 2021-2022, kjo në bashkëpunim me drejtoritë arsimore, duke realizuar dhe marrë veshje me drejtorinë arsimore Shkodër dhe Malësia e Madhe. Në kuadrë të nismave për pyllëzim, së bashku me donatorët në vitin 2021, janë mbjellur rreth 20.000 lloje të ndryshme fidanësh.